Derisa ta presim Loritën me zarf. Atëherë, po ju pyes secilin veç e veç nga ju. Kush duhet të eliminohet sipas jush? Mirdan. Kush duhet a kush mendoj? Kush duhet? Pyetja ishte. Kush duhet? Shpejt. Buce. Arsyeja? Pat shumë gënjeshtra gjatë sojove dhe nuk më pëlqej ajo fjallë e drejtuar ndaj Santit. Edhe nuk më pëlqej se e dypa arsyetimin e Busit. Tash a e ki thonë, edhe natën e parë ke 100%, nesrit ke 99%, edhe do më vetë shkaj ke tu zvoglu përqindja që jo nuk e kom thonë, jo nuk e kom thonë. Të ishim ja shkaj ke tu zvoglu dhe e sot duli dhe kërkoj. Arsye pak ma të shkurt ju të tjeret. Më falë. Arde. Edhe unë, kisha thonë Buci, arsyeja pak a shumë është e njëjtë me çka tha Mirdoni dhe tash mungesa e sinqeritetit. Iliriana. Buci. Arsyeja më edhe këta e than, po edhe lojën që është e bosh shumë me ofendime, me fjalë shumë tronda, për çika, shumë gjona tjera, po duhet me zgjallë shumë. Adri. Mendoj që Buci duhet dalë se një të arsye, qështo, prej një djalit mirë, para dy jave, tash për del diçka tjetër, kështu që Buci. Vazdojnë me Kadere. Unë kisha thonë Buci me dalë, se ka arë këtu më big mrena veç mi ofendu femnat. Lumbard. A të më dëgjua dhe ndërimi? Lumbard. A të më dëgju ndërimi? Të gjithë jena duket. Ok, Buci sepse ja ka këtyrë komë të Kaderit. Sepse? Ja ka këtyrë njerë në gjishtet e komës Kaderit. Mirë, vazhdojmë me Edonën. Mendoj se Buci, se për që asyje që tha... Jo, jo, jo me ndonë, po ti, kush duke? Edhe unë e thamë Buci. Mirë. Lerando. Unë e thamë Buci që mundoj me ma gjithë që të rënë, që që Buci. Qipë e rada jote? Mendoj që Lerando. Arsyeja? Hipokrit. Okej. Ylli. Unë mendoj që Santi, për shkak ndryshimi drastik që ka bo pej pramit kalum, për këtë arsye mendoj që nuk dhëtë me nekma. Santi. Dijet kosh, ofenduse. Buci. Mirë. Po e pysim edhe Albën. Kush duhet të dalë, si pas të e? Unë mendoj as njani, se më pëlqejnë të tre shumë, por bazë në gjarjeve të këtë javë, më vjen keq me thonë, por kisha thonë Buci. Buci. Rregull, faleminderit.